Nesër nisë fundjava dhe të gjithë jemi të interesuar të mësojmë se çfarë parashikon moti. Do të kemi mundësi të shkojmë në plazh apo do të mbyllemi në shtëpi prej shiut. Këtë do të na e thotë në këto momente ekspertja e IGEO Anira Gjoni. Anira, përshëndetje. Përshëndetje. Do të na mbyllë në shtëpi shiu apo do të kemi mundësi të shijojmë detin për herë të fundit për këtë vit? Jo, do të kemi ditë me diell, e premtja dhe e shtuna do të jenë ditë me motë të kthjellët, me diell dhe me temperatura të ngrohta, ndërsa dita e diell do të jetë ajo që do të sjellë rreshje të shiut edhe freskinë për të kuptuar që nuk vazhdojmë të jemi në stinën e virus, por ka ardhur jemi në vjeshtë, vinë duke u freskuar temperatura. Për ditën e premte dhe të shtunë, presim që temperaturat minimale në Bregdet të regjistrojnë 19 grad, maksimale të shkojnë deri në 27, ndërsa në zonat e ulta, ku bën pjesë dhe kryeqyteti, minimale presim që të shkojnë në 16 dhe ato maksimale të regjistrojnë deri në 30 grad, ndërsa përsa i përket zonave malore, presim që temperaturat minimale të shkojnë në 12 grad dhe ato maksimale deri në 26 grad. Për ditën e diel dhe të hënë, presim që të kemi një rënje të këtyre temperaturave dhe një freskim të motit. Ditën e diel presim që të kemi rreshje, më të shumta do të jenë në pjesën e veriut të vendit. Qartë do të preken nga rreshje ditën e diel do të jenë Shkodra, Lezhë, Kuksi, Dibra, Durrësi dhe Tirana. Më pas gjatë pjesës së dytë të ditës do kemi një zhvendosje në pjesën e jugut të vendit. Pra, kjo do tjetë fundjava që do të ndaj përfundimisht nga vera, letë themi? Jo, do të kemi përgjatë e do të kemi, oke. Ditë të tjera me diell, pasi përgjatë javës, dita e hënë e diell, pra dhe dita e hënë do të kemi temperatura pak më të ulta dhe më pas mund kemi një ngroje prej 2-3 gradësh, por e rëndësishme është që e diella do të ketë një rënje të temperaturave, pra dhe do të ketë, që do të jetë ndjeshme, e konsideruashme. Tetori do të na shoqëroj dielli apo do të ketë luhatje, le të themi. Do të ketë. Po, presim që të kemi luhatje për sa i përket muajit tetor. Java e parë e tetorit presim që të jetë disi më e freskët se sa kjo këto javët e shtatorit, por do të ketë ditë me diell të kthjellta, pra dhe me temperatura relativisht të ngrohta. Nuk do të ketë alternim, pra ashtu si që... Gjithsesi, ka ardhur koha që ta ndryshojmë garderobën, apo jo, të nxjerrim atë të vjeshtës? Gradualisht, sigurisht që ka ardhur koha. Anira, të falenderoj shumë për këtë parashikim, të uroj një fundjavë sa më të këndshme edhe ty. Faleminderit, edhe për ju. Do të kalojmë në publicitet.